të institucionet shtetërore në Prestige Resort. Unë fakt e kam ndjekur këtë çështje, kam ndjekur, ju e dini, kam qenë disa herë në media për këtë, për ta trajtuar këtë çështje. Në fakt u gjenda me disa, me një grup të huajsh në momentin që ndodhi, edhe nuk kuru nuk gjeta dot arsye, mundësi për t'ia shpjeguar drejt, për ta bërë më të kuptueshëm për të huajt. Si mund t'ia shpjegosh një gjyqtari të thjeshtë çfarë në fakt po ndodh? Dhe në fakt e vërteta është kjo mënyrë sistematike, intimidimi, kërcënimi në formën e xhelatit ndaj një biznesi, sido që të jetë, në çfarë do marrëdhënie që të jetë, çfarë do probleme që mund të ketë, fundfundit shteti është aty edhe për të mbrojtur biznesin, aq më shumë një biznes që janë asete që mbështesin një media shumë të rëndësishme, një kompani mediatike shumë të rëndësishme në Shqipëri. Do thotë, edhe sikur të një çështje personale, kush është ky kryeministër i cili përdor, përdor shtetin pikërisht për të nxjerr qoftë një kujt, pa e përdorur kështu për fjalën kujt personal ndaj një medie e cila për ka, i duket kapriçë kur nuk ndjek vjen editoriale të tij. Pra ju e shihni të lidhur direkt të ndërhyrjen me median? E shikoj se nga pikpamja sistematike, fakti që në mënyrë sistematike, në mënyrë të fragmentarizuar, vazhdojnë të bëjë të njëjtën procedurë, do thotë që edhe gjen gjithmonë ditën me pushim, gjithmonë gjen momentin e shkujdesur të medias, gjithmonë gjen momentin ta kap në befasi. Pse kjo formë tinzare me median dhe me qoftë me një biznes, përjashtoj për një moment median në mënyrë që të mos dukem sikur jam në konflikt interesi me këtë gjë dhe po flas për këtë gjë për median. Për qoftë dhe një biznes, kushdo që të jetë, sado i madh dhe sado i vogël, shteti ka obligim edhe kur biznesi gabon, edhe sikur biznesi të ketë detyrime ndaj shtetit, është i detyruar ta mbrojë në formë të jap mundësi, të jap shpjegime një herë, të jap letrat. Njerëzit që shkojnë për të konfiskuar një objekt duhet të paraqesin para medias, si mund të kthejnë shpinën medias dhe nuk paraqesin asnjë dokument, por thjesht këtë urdhër kemi marrë. Ma kush e ke marrë këtë urdhër? Duhet të bësh transparencë ndaj medias dhe ndaj publikut kur bën një gjë të kësaj natyre. Edhe sikur të jetë gabuar biznesi për një moment caktuar, sepse unë nuk mundoj dot në këtë marrëdhënie, ti je detyruar të respektosh, ti japësh mundësi të shpjegohet në gjykat, ti nuk mund të, po them, nuk mund të shmangësh proceset gjyqësore, ti nuk mund të shmangësh ballafaqimin edhe publik, dhe duhet të japësh afate në mënyrë që tjetër të shpjegohet, por edhe pse detyrimin e ti me këste nëse ka detyrime. Unë në këtë çështje nuk futem, por më duket një formë tenzare, sistematike, përdorimi i shtetit në formën e xhelatit dhe intimidimit kaq të hapur, kur i ndos një biznesi kaq të fuqishëm që ka mbas ti median që mund ta mbështesë në këtë sipërmarrje për të mbrojtur vetveten, mendoj se çfarë ndos një njeriu të thjesht, një biznesi të vogël diku. Do thotë, kjo forma brutale, tinzare, në ditë pushimi, në ditë kur shqiptarët nuk janë aty, ose janë të shkujdesur, është një nga format që vetëm mund t'i zhvilloj vetëm një qeverisje e cila bazohet mbi këtë lloj forme autokratike. Nuk e di zoti Rama, a ka në një lloj, po them, shqyrtimi, në një lloj katarsis, në një lloj, sepse kjo është bërë kaq, po them, kaq banale dhe kaq sistematike dhe kaq e turshme edhe në sy të huajve, saqë tani nuk kam asnjë shpjegim për ti personal. Duhet të shpjegosh shqiptarëve çfarë bën ky njeri me median, me biznesin, me njeriu në thjesht shqiptar. Ky arbit jap llogari këtu. Tu të vit jap llogari për gjithë këto koncepcione gjëra që kalojnë dhe jo të merret me këto gjëra se natyra cilat i zgjidhin vetë gjyqësorët, i zgjidhin vetë institucionet shqiptare. Pra na e kemi ngrit institucionet, ti zgjidhin ata vetë. Jo ti kthej institucionit, ti kthej shpinën gazetarëve të mos shpjegoj ku i ka letrat për të bërë konfiskimin, edhe arsyem pse bën konfiskimin, duhet të shpjegohet shqiptarëve para si thash. Ky arbitraritet, a është një mesazh ndaj medieve të tjera edhe mënyra se si mësyn institucionet dhe mekanizmat qeveritare duke nisur nga policia, por edhe individ që ishin me kapuç, kanë hyrë brenda pa patur një vendim gjyqësor. Është një mesazh ky? Në fakt më vjen keq, ta them sinqerisht edhe si kryetare e komisionit të medias, më vjen keq që disa media nuk janë në mbështetje tuaj dhe nuk i qëndrojnë pranë në këtë ditë vështirë, sepse do të kuptojnë në mos sot është rradha juaj, një moment tjetër do vi rradha e tyre, sepse ajo është mësuar të jetë xhelat, është mësuar xhelat të jetë me të gjithë. Një moment mos ndodh që të respektoj të mos respektoj kapriçet e qeverisë, pra të mos thotë të dorë trokas për qeverinë, atëherë do ta ketë rradhën një media tjetër. Siç filloi me Agoni, siç vazhdon me ju dhe mund të vazhdojë me media të tjera, të cilat ne ndoshta dhe kërcënime të cilat ne akoma nuk i dimë publikisht dhe nuk kanë dalë në publik. Por sigurisht është një tërheqje vëmendje për mediat e tjera, por edhe thosha edhe jo vetëm timidim ndaj medias, por edhe ndaj biznesit, të cilët jemi në prag të fushatës. Ky biznes është një thirrje për biznesin. Keni parasysh, nëse më kundërshtoni, nëse nuk më mbështesni gjatë fushatës elektorale, atëherë kjo është forma me cilën unë do të komunikoj me ju, dhuna. Po për vetë gazetarët si individ, të cilët janë ndoshta më të prekurit në këto çonime marrëdhënies mes palëve. Çfarë shihni ju si zgjidhje? Shiko, unë shikoj gazetarët duhet vetë nga ana e tyre duhet të jenë
kam përshtypjen tjetër dhe më kolegjal të jenë dhe më bashk, sepse i shoh pak të shkëputur në kërkesat e të drejtave të tyre. Do të jenë ndoshta edhe të jenë të afrohen edhe pranë komisionit, më të shprehin shqetësimet e tyre. Unë kam parë disa thirrje publike ndaj gazetarëve që të vinë dhe të raportojnë, të dëgjohen në komision në mënyrën që të bëjmë atë që është e mundur për gazetarët. Por mendoj se edhe ju vetë, një pjesë e juaja, sidomos gazetarët trenit që i shoh pak të mbrojtur, nuk i shoh faqe të mbrojtur, vetëm gazetarët show të studioja vetëm ata i shoh pak a shumë të mbrojtur. Pjesa tjetër jeni pothuajse të pambrojtur, kështu që do të mendoja juve do të jeni më solidar me njëri tjetrin. Kur nuk shoh solidaritet mes jush, pastaj ç'mund mund të pretendosh për të tjerë edhe në rrethën e të gjithë gjërash. Kushtet kur sulmohet një biznesmen i cili duhet thënë që përveç pushtetit monetar ka edhe pushtetin mediatik, duke qenë se është pronari disa mediave në vend. Çfarë mund të mendojmë për një qytetar të thjesht dhe në kushtet kur edhe në tempullin e demokracisë nuk respektohen të drejtat e opozitës, cili duhet të jetë zëri i qytetarëve kur nuk kanë mundësi të shprehen dhe nuk kanë mundësi të gjejnë drejtën e tyre. Në fakt ju e keni bërë shumë mirë detyrën tuaj. Zëri i qytetarëve është çdo ditë në televizion, por çështja është në raport me atë çfarë konsumon politika në kohën kalendarike të një kombi është shumë e madhe se çështja e qytetarit. Nëse mund të vendosni një balancë më të drejtë, që qytetari të jetë në qendër të medias dhe jo fjalët dhe fjalët tona. Fjalët tona duhet të jenë të limituara deri aty ku i takon territoreve të politikës. Shprishja e kësaj balance të rëndësishme në jetën shoqërore të një vendi mendoj se është një nga gjërat që duhet të ndryshojnë mënyrë imediate dhe kjo është në dorën tuaj, në pavarësinë tuaj. Në dorën e parlamentit për qytetarët që duan të gjejnë drejtën e tyre, në kushtet kur kemi, siç e përmendëm gjatë gjithë intervistës sonë, që një tregim force ndaj një pronari media, ndaj një biznesmeni, kushtet kur një qytetar i cili është shumë i pambrojtur e zëri i tij është shumë herë më pak i dëgjuar. Çfarë duhet bëjë qytetari vet? Po, unë e shpjegova, qytetari ka vetëm një forma e protestës. Të rezistoj aty në atë pozicion që ka, në atë biznes që ka, por sigurisht do mbështetjen tuaj. Prandaj është shumë e rëndësishme mbështetja e medias. Çdo qytetar ka vetëm një mundësi përveç protestës ti personale, ka vetëm një mundësi për ta bërë të dukshme shqetësimin e tij vetëm nëpërmjet medias. Prandaj e bëj thirrje ju dhe çdo lloj media tjetër që të jenë shumë afër qytetarit sot, sidomos gjatë kësaj fushate elektorale, kur është drejt për drejt një fushatë që ka lidhje me shqetësimet e tyre dhe me jetën e tyre personale të çdo familje, të çdo individi shqiptar. Kevi, dua ta pyesim në fakt zonja Naçka edhe në lidhje me raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit dhe ky sulm i bërë ditën e djeshme ka qenë pikërisht vetëm pak ditë pasi ka dalë raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit. Çfarë do të thotë kjo për ndërkombëtarët apo i bën kryeministri Rama përveçse gjyqësorit në Shqipëri pra një dhunë? Nëse mund ta themi kështu, është një kashillëk edhe ndaj institucioneve ndërkombëtare. Në kushtet kur vetëm pas ditë parë kishim një raport të dashur, përmendi edhe rasti i shëmbjes së 500 rezort gjatë muajit dhjetor. Kemi të bëjmë me një mesazh ndaj ndërkombëtarëve të ministrit Rama. Sigurisht që keni parë, ka një në shtres, ka një konflikt të hapur. Një konflikt që vjen pikërisht nga ajo që deri dje ka thënë Edi Rama që nuk duhet shar Shqipëria në gjuhën tuaj, është i pari vetë që e ka shar, tani është momenti që ai t'jap llogari pse e ka shar.